Sezoni turistik i këtij viti ka pritshmëritë larta, pasi pritet një numër i lartë vizitorësh. Por plazhi i Durrësit ende nuk është gati për të pritur pushues, dhe pse ata nuk mungojnë edhe gjatë fundjavave i jashtë sezonit. Mbetje dhe leshterik kudo në breg. Është kjo panorama që paraqitet në plazhin e madh, nga ura e Dajlanit deri në Plepa. Përkeqësimi i kushteve atmosferike, i shoqëruar me shi dhe erë, rikthen dotit masive nga leshterikët e mbetet të tjera për gjatë gjithë vijes bregdetare të plazhit të Durrësit. Panorama që ofrohet në plazhin publik në këto ditë të para të muajit prill është kjo. Leshterikët dhe mbetet e tjera urbane tashmë kanë zaptuar gjithë sipërfaqen e bregut. Rrymat e forta detare nxjerrin në breg qindra metra kub inerte dhe leshterik, duke bërë që plazhi të ndotet her pas here,